Vedat Muriqi është shpëtimtari i Majorkas. Sulmuesi i Kosovës realizoi në kohën shtesë të pjesës së parë për të barazuar rezultatin ndaj Villarreal. Ai përfitoi nga një gabim amator i portierit, të cilit i iku topi nga duart dhe me një goditje të lehtë shënoi në portën e zbrasur. Ky është goli i 22 për Muriqin në La Liga, duke u renditur vetëm 2 gola më pak se lideri aktual, Kylian Mbappé, me garon për gola shënuesin më të mirë të kampionatit. Me barazimin 1-1, Majorka renditet në vendin e 13 me 39 pikë, po aq sa edhe Espanyol, Elche dhe Valencia, dhe 2 më shumë se sa zona e rënjes nga kategoria. Vedat Muriqi me shumë gjasa do të jeti Fenerbahçes për edicionin e ardhshëm. Transferimi i sulmuesit nga Kosova mund të konkretizohet për 5 deri në 6 milion euro. Vetë dëshira e Muriqit është që të luajë në Turqi. Më 11 janar mund të transferohesh atë Fenerbahçe. Fola me drejtorin ton sportiv në Majorka, por ata nuk e dhan lejen, u shpreh Muriqi. 31 vjeçari po kalon një sezon ëndrash në aspektin personal. Me 19 golat e tij, është i vetmi që ndjek Mbappén, që regjistron 23 gola në La Liga. Majorka rrezikon rënjen, pasi është 2 pikë larg zonës së ftohtë. Në rast se ekipi përfundon në kategorinë e dytë, largimi i Muriqit do të jetë thuajse i sigurt. Sulmuesi i Kosovës Vedat Muriqi ka folur hapur për përjetimet pas humbjes në finalen e play-offit kundër Turqisë e zhvilluar më 31 mars në stadiumin Fadil Vokri në Prishtinë. Në një intervistë për Klan Kosovën, Muriqi tregoi se është prekur rënd edhe nga akuzat që ju bën nga një tifoz i cili ja akuzoi për shitje të lojës, duke theksuar se e ka menduar edhe rrugën ligjore. Kur nuk kam reaguar për kritika, por për akuzat të këqija për një lojtar si unë, për një kosovar që e ka shpirtin deri në gjakun e fundit kosovar, që ka thënë shumë për shtetin e vet, që ka kontribuar në aspektin brenda fushës, por edhe jashtë fushës, që ka kontribuar familja vet, që ka quar ushtar në UÇK prej familjes së Muriqve, unë s'di o duhet me qenë një pashpirt o provokator i Serbisë, u shpreh Muriqi. Sulmuesi foli dhe për përkrahjen e madhe që kombëtarja ka marrë pas arritjes në finale, duke thënë se mesazhet e vlerësimet në institucionet i motivojnë lojtarët. Kemi marrë shumë mesazhe, ka pas njerëz që edhe para lojës na kanë thënë që ju e keni arritur kulmin. Për finale ndodhi çka ndodhi, ju jeni zemra jonë, jeni krenaria jonë. Do me thënë kjo është diçka jashtë mase e mirë për neve, ka qenë kënaqësi që e kemi dëgjuar. Kemi shkuar dhe pas lojës, ish presidenti e Kosovës, Vjosa Osmani, e kemi marrë dhe medaljen për përfaqësimin e shtetit tonë. Këto janë gjëra të mira, këto personalisht edhe për mua edhe për bashkëkryetarët e mi, vetëm na motivojnë, tha Muriqi. Ai u ndal dhe gjendje emocionale pas finales, duke thënë se humbja ja ka shuar ëndrrën më të madhe dhe se për disa ditë nuk ka mundur të fle. Po fitoria ka qenë në rëndësi sepse erdha nga një kombëtare pas humbjes së Elches që pata një penalti e humba në minutën e 92, ka qenë një ndeshje shumë rëndësishme për një pikë që kishte qenë edhe më shumë e rëndësishme. Erdhë me fitoren e gjysmëfinale kundër Slovakisë, humbëm në finale, humbja e dëshirës më të madhe e jetës sime për 90 minuta shkoi. Kështu që u ktheva pas 2 ditë me Real Madridin duke ditur që nuk isha për lojë. Them se nuk isha për lojë, por normal jam lojtar profesionist dhe nuk guxoj që ekipi Majorka të ketë ana negative ta përjetoj dhe Majorka për shkallkun tim. Siç shkoi loja 1-0 ishim duke fituar, isha i lodhur dhe plani im me fol tret që me Real Madridin me fitu është vështirë, por thash varet prej rezultatit, më mirë me dal prej loje që mos me pas lëndime, tha fillimisht ai. Muriqi tregoi se shpërthimi emocional pas golit ndaj Real Madrid lidhej dhe me gjithçka që kishte kaluar ato ditë. Por si shkoi loja, si shkoi rezultati, ndjeja më shumë dëshirë kur barazuan në minutën e 89, thash se këtë vit filloi mirë, por ka me përfundu keq për mua. Por erdhi rasti dhe me një kundërsulm kur e pash topin, dëgjuaj ta, dhe është momenti kur e shoh topin që është futur në rrjet, ishte një gëzim edhe shpërtheva në lot me këto që kam përjetu, por veç ti edhe Zoti e di se çka përjeton brenda. Këto 2 javë, aq gjëra kam kaluar të rënda sa nuk di, shtoi ai.
Muriqi theksoi se kampionati botëror me Kosovën ishte ëndra e tij më e madhe ndërsa foli dhe për situatën familjare pas ndeshjes. Pas lojës, ditën e lojës, gruaja është të përuar, kur ka dalë ajo, kur e pati që ndodhi me lojën me Turqinë dhe ajo filloi të qante. S'ka mundur të flet 3-4 ditët e para, tash po e marr veten mentalisht dëshira më e madhe jetës si më shkoj, por duhet të vazhdojmë. Unë kam shënuar dhe Barcelonës dhe Real Madridit, por ndjenja kur shënoj me Kosovën kur nuk është e njëjtë dhe kur s'kam i qenë e njëjtë pa marrë parasysh, përfundoi Muriqi. Ndërkohë, sulmuesi Majorkës foli dhe për raportin me Marash Kumbullon të ekip spanjoll, duke thënë se janë shumë të afërt edhe jashtë fushë. Shumë mirë, tepër mirë kalojmë. Jemi një grup që në tavolinë gjithmonë kam qenë me Martin Valin dhe Antonio Sanchez dhe tani është bashkangjitur dhe Marashi. Kalojmë shumë mirë dhe jashtë fushës, takohemi shpesh, dalim bashk, dalim hajm trek. Dëshirojmë shumë, sidomos grupi jon, në të tre që thash më herët që Majorka t'ia marr kontratën e Marashit dhe të vazhdoj kontratën me të, sepse kalojmë sa më shumë kohë, tha Muriqi. Muriqi ndërkohë ka hyrë tani në historinë e Majorkës duke thyer rekordin e golçënuesit më të mirë të klubit me 55 gola, duke lënë pas rekordin e mëparshëm që mbahej nga legjenda Samuel Eto'o.